Për që në shpesh ju thamë, na kanë nimu shumë bashkësia ndërkombëtare, s'bën me I harru. Nuk është e rastishme kja. Bismillahirrahmanirrahim. Me ndihimen e Allahut, ati kof shumë falë, sot në xhamin tonë, në ditën e 26 muajit shenjtë Ramazan, në natën e 27, e cila është nata më e madhe gjatë 365 viteve, si mbas konceptit tonë islam, I falenderohemi Zotit që gjindemi në mesin tuaj, dhe këtu kemi ardhë të mblidhemi të gjithë zë bashku që ta kryjmë një porosi të cilën Zoti prej se cilit prej ne e kërkon që të agjerojmë, por edhe zë bashku iftar të bëjmë. Prandaj, ai I cili na të bëj sot, ai që bo shkaktar që ne sot të bohemi, pa dyshim është Baci Rushdi, I cili është në jetën e përjetësisë, djali hallës tim, për të cilin ne e kemi bon jetë me lutë Allahun, për shpirtin e tij dhe shpirtin e të gjithë të vdekurve tanë, që Zoti ti mëshiroj me xhenetet e tij të bukura në ahiret. Prandaj kësaj lutje tonë për hir të Zotit, ju të dashurit e mi, mos pritoni me I thonë amin. Zoti ju shpërbleft, faleminderit shumë dhe qofshit faqeban. Hjeshin e takimit edhe të iftarit, pa dyshim e shton prezenca gjithë juve, pa asnjë dallim. Por në veçanti musafir tonë të nderuar nga Kfori, këtu që kanë gjetë kohën për të përgjigjë ftesës tonë, pastaj ushtrisë tonë FSK-s edhe gjithsesi policisë së Kosovës, të cilët vëllezërit dhe motrat tona në vazhdimsi kujdesen për sigurinë tonë, për mirëqenien tonë dhe të njëjtën kohë që ne jemi të lirë, të falemi të lirë, të frymojmë lirshëm, të besojmë lirshëm. Prandaj si gjithmonë edhe sot në këtë shekull nuk ka qenë diverziteti kulturor prapa mbeturi, por përkundrazi është avancim dhe është mirëkuptim për të cilin Zoti I Madh kërkon prej neve që ta fuqizojmë dhe në asnjë rrethon ta minimizojmë këtë mirëkuptim I cili është prezent edhe në mesin tonë me shumicë absolute që jemi musliman shqiptar, por edhe me konfesione të tjera të cilët mirëkuptimi është në vazhdimsi, prandaj kjo do të ruhet me një fanatizmin më pozitiv të më shumë këtë drejtim. Kjo është një pasuri për të cilin Zoti ja dhuroi prindërve dhe gjyshve tanë, dhe ne si stërnipa tyne e kena obligim me rujt dhe do të ruajmi në vazhdimsi. Nuk du me zgjatë se zakonisht një koqirit nuk I ka hijas, nuk I takën me zgjatë, sepse kështu e lypërendi dhe zakoni ju në shqiptar që musafirit I takon fjala ma shumë se sa një koqirit, por unë sot do të luja rolin ma shumë të një moderatori. Nëse kam një munges të një shkatësijet kësoj moderniteti, ju lutëm për hir të Allahut të ma mirë kuptoni drejt, sepse ma shumë ju mësu me marë fjallin se me dhonë fjallin. Si do që tjetë Zoti I rujt, ja Rabbi, po duhet më konë bacisenan, po duhet më konë e balansume, pa tjetër, e balansume, se s'mun është me marë pa dhonë, kjo është kanë mënyrë proporcionale, inshallah. Është një respekt I madh që në mesin tonë gjendet dy shok të mi të dashur të jetës, Hoxha Lukman Hetem Hoxha dhe Hoxha Driton Ramush Lekaj, po hala kësaj jeshije I shtohet prezenca e këtyre dyve me prindrit e tyne, me babalart e tyne. Haxhi Ramushin, I cili ka qenë një zyrtar I lartë në Ministrinë e Arsimit, dhe Haxhi Hetemi, I cili është një veteran I madh I islamit dhe shumë veprave tjera të mira për popullin tonë shqiptar. Gjithsesi, këtu dua ta përshëndes edhe zotrin Maliqin, I cili ka ardhur nga Shtimja, që afërsia jonë dhe shoqënia jonë është lidh në atë ditë kur e kemi varros ish kryeministrin e Kosovës Bajram Rexhi. Ashtu Baci Maliq. Edhe prej asoj dite Baca Maliq më bon kontaktet vazhdueshme me mu. Edhe kam
një dashamirësi të madhe me ta, dhe kështu që ka pas sonte të jetë musafir me ne edhe një rapsod i madh i popullit shqiptar, Baci Ali Krasniqi, vllai i Ferizit, mirë po për shkak se i ka ndodhur një vdekje në familje, nuk ka mujt më ardh. Një piti ka ndru jetë, inshallah për xhenet, nuk ka mujt më ardh, për selamin e ka përçu për gjithë juve këtu prezent. Vallahi shumë kum pas shef ai me kon këtu me neve, por për shkak se e pas ka çështjen e vdekjes antarit familjes së tij, ne e kemi arsyetuar. Zoti juve ju rujt, gjithsesi edhe daja i Bacit Maleq është pi Shkupit, mirë se ka ardhur prej fshatit Kondov, e unë kam qenë vitin e kalum, jo, po para vitit kalum. Kam qenë musafir në fshatin Kondov dhe një pritje shumë fenomenale ata burra ma kanë ba. Zoti inshallah i shpërbleni ya Rabbil Alamin. Fillimisht fjalën deshta më ia dhon shoku tim, vllau tim, kolegu tim, Hoxhës Lukman Hetem Hoxha, i cili është imam në xhamin e Kaçanikut dhe është ligjërues i njohur në televizorin montash të njohur PIS TV, edhe zakonisht e ruan një profil caktuar për t'ja mësu Kur'anin fëmijëve të vegjël. Zoti këto e rujt e qos faqebartë. Hajde Hoxha. Hajde ka dole Allah i trujt. Marati me folën a ju. O, den te ma misone. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Fillimisht, falëndërimet dhe lavdërimet i takojnë Zotit të Madhnuar. Paqja dhe bekimet e tij qofshin për lajmtarin e fundit, pejgamberin Muhammed alayhi salatu wassalam, familjen e tij, shokët e tij dhe ata që ndjekin rrugën e vërtetë deri në ditën e fundit. Duke u nisë nga parimi profetik i shenjtë, i cili na mëson se nuk konsiderohet falëndërues e as mirënjohës ndaj Allahut ai i cili nuk është mirënjohës ndaj njerëzve. Shfrytëzoj rastin me falëndëru së pari Hoxhën, kolegun tim, shokun e jetës, Mulla Fatmirin, për këtë nder që na ka bë. Gjithashtu falënderojmë organizatorët e iftarit. Allahu rahmetlin inshallah e mëshiron dhe gradat xhennetet të larta e strehon. Edhe juve vëllezër nderuam që keni gjetë kohë me nda dhe me ardh dhe me shoqëru këtë iftar madhështor. Shpresojmë shumë që t'jemi në një natë prej natëve të veçanta të vitit, në natën e Kadrit, për madhështinë e së cilës natë është mjaft e njohur në ligjëratat dhe mësimet që japin hoxhallarët. Mirë po duhet me ditë vëllezër nderuam që nata e Kadrit nuk është një qiri i cili plotson dëshirat. Qysh e menojnë shumë njerëz, me u qel qielli edhe me ju plotsu dëshirat. Por nata e Kadrit është një natë e cila kërkon punë dhe përkushtim. Men qame lejletul qadri, pejgamberi sa ka thënë, ai i cili ngritet natën e Kadrit, ai i cili përkushtohet kësaj nate me besim të plot dhe me llogaritje, në fund për shpërblimin e Zotit i falen të gjitha mëkatet. Kur bëhet puna e plot, kur bëhet angazhimi, atëherë ka edhe llogari. E keni pa ju në kontabilitet, nuk mundet me pas llogari nëse nuk ka hyrje dhe dalje. E hyrjet dhe daljet tona janë punët tona që i bëjmë, për cilat ne shpresojmë se Zoti i Madhnuar ka më na llogarit në peshorën e veprave të mira, nëse i përkushtohemi kësaj nate të bekuar. E duke qenë se Zoti i Madhnuar nuk na ka lënë një shenjë të qartë se kur është fiks kjo natë, por ne shpresojmë që t'jetë nata e 27. Atëherë, përveç që punëve të mira që duhet me i ba, për kushtimit, adhurimit, se shumë njerëz pyetin, qysh me e prit këtë natë, çka me bën këtë natë? E para thamë që me ju përkushtu Zotit Madhnuar, me kërku falje, me ju përul atij, me shpresu faljen e tij, por se për ta meritu këtë, mas pari duhet me ju kthy veteve tonë. Me përmisu se cili prej neve shpirtin e vetë dhe zemrën e vetë, vëllezër nderuam. Sepse një prej arsyeve
pse kjo natë nuk dihet në mënyrë të prerë, por janë thjesht mendime dietarësh për ta përcaktuar këtë natë. Një prej arsyeve kryesore pse nuk dihet kjo natë është konflikti që ndodh mesin e njerëzve. Se i dërguar i Zotit pat më ju tregu njerëzve kur është nata e Kadrit, kur njerëzit me shiju madhështinë e kësaj nate, po i pa dy veta tu grin, tu përla për një bërgj, edhe dha s'ka ma me dit natën e Kadrit. Për atë arsye, për me përjetu edhe natë mirë në kësaj nate, duhet që zemrat tona me kanë të qeta. Në zemrat tona me pas falje ndaj të tjerëve, në zemrat tona me pas mirë kuptim ndaj tjerëve, në zemrat tona me pas gëzim për të arriturat të tjerëve. Për ndryshe, kjo natë vjen, edhe njeri e ka kryt në sejdë, a më nëse ja menon hilen kojshis, a nëse menon tradhtin kolegët, apo shefit punës, apo punëtorit, apo këtë që e rrethon, ajo natë e madhe është për krejt tjetër, jo vetëm për ta. Për arsye se është edhe një natë e veçantë para Ramazanit, që pejgamberi alayhis salam na ka treguar se Allahu atë natë i fal gjithë njerëzit, përveç idhujtarët edhe ata që në zemrat e tyre kanë idhnim ndaj dikujt. Andaj më ardh rahmeti i Zotit, madhështia e kësaj nate, e mos me i gjetë zemrat tona të gatshme me e prit, kjo është mjerimi më i madh. Qysh e përmend Molla Fatmiri një shembull që rahmeti i Zotit është si një aeroplan që vjen prej qielli, i cili duhet me ateru dikon. Ama për me ateru vyn një pistë, ndoshta edhe apaçi më i sofistikum i këforit, lyp me pas një vend ku duhet më ulçu. A thun na i kemi që ato zemrat tona, që ato pista tona, që ato vendet ku e meritojnë faljen dhe mëshirën e Zotit, nëse në zemrat tona ka falje për njerëzit, e kemi të garantuar faljen e Zotit. Andaj nuk du me zgjat ma shumë, shpresojmë që kjo natë tjetë prej netëve të bekume, që Allahu e lëshon faljen e tij në ato zemrat të cilat e meritojnë, se Allahu ka shumë dhe ai fal shumë. O sallallahu sallam ala nebina Muhammed. Me Hoxhën Lukman jemi shok prej vitit 1994, me 1 shtator vitit 1994. Në medresën e mesme Alaudin, shkolla fetare islame e njohur ndërkombëtarisht, por edhe në gjithë mbar kombin ton në Prishtinë, aty kemi fillu rrugtimin ton shoqënisë dhe rrugët tona nuk kanë të ndalur deri në përjetësi. E pasaj gjatë rrugtimit e kemi ftu edhe hoxhën tjetër, hoxhën Dritan, edhe kështu që Dritani ka thonë okej, edhe gjithçka është në rregull, në emrin të Allahut. Zoti i ruaj qofshin faqebar. Fjalën tonë është me avon këforit, po masi protokolli a thënë protokolli se ty bezbohet, po patjetër. Po tash po. Hajde edhe ti këtu për këtë shtir. Hajde motor, hajde Allah. Po policia, po në fjalë rasti, po doni me hiç. Welcome. Thank you. Po shahojnë hajde. Sorry, I'm sorry. Përshëndet ma. Për cjellë me namën ta. Për cjellë. Po ta qëmë një fjallë rastë mi adhonë edhe juve. Ani ushtris. Lunë rulli. Ajde, Allah, falemdereshëm. Thank you, Imam. Një falemderit imam. Falemdereshëm. I am Captain Thomas Singh from the Swiss License Monitoring Team here in Mitrovica. Unë jam kapiteni Singh, jam kapiteni Thomas Singh dhe jam udhëheqësi i ekipit monitorues këtu në qytetin Mitrovica. We have the honor to be invited here, also with my team. Jemi të nderuar që jemi të ftuar këtu në mesin e juaj së bashku me ekipin tënd. Falemdereshëm. And it has been so far a very pleasant evening. Thank you. Dhe kemi kaluar një mbrëmje shumë të mirë dhe të këndshme në mesin e juaj. Ju falenderoj. Edhe një herë se nuk është një mirë. Masa këtë. Po, nësë. Mësot. Test. Po, mirë është. Yes. Thank you so much for your invitation. Ju falenderoj shumë për ftesën. It has been a very pleasant evening so far. Ishte një mbrëmje shumë e këndshme në mesin e juaj. The food has been really good. Edhe ushqimi ishte shumë i mirë. Tradicional, kanë zëj. Really traditional. It has also been a long tradition
the cooperation of KFOR with the Islamic community. Po ashtu edhe është traditë e gjatë, thotë, e cila ekziston, që do të thotë bashkëpunimi që është në mes të KFOR-it dhe bashkësisë islame. Once again, I'd like to emphasize that we are here for the security and for the safety of everyone. Edhe dua ta theksoj edhe një herë që jemi këtu për sigurinë e juaj dhe sigurinë e secilit nga ju këtu. On this note, I'd like to thank you again and wish you all the best blessing for this night of the Qadr. Edhe një herë ju falenderoj shumë edhe ju dëshiroj gjitha të mira dhe bekimet e Zotit mbi ju në këtë natë të madhe, në natën e Kadrit. Mashallah. Thank you. Thank you very much. Mashallah. Edhe një herë. Të mirë sa ardhën janë gjithmonë, bashkëpunimi jonë do të jetë i ndërsjellët përjetësisht. Edhe lusëm Zotin këtë natë bekume që t'ja ruaj familjet e juja të cilat me mall ato familje ju kanë juve një farë forme, një farë lloj gurbeti, janë edhe këta. Faleminderit shumë. Thank you very much. Faleminderit. Hajde kalofshin. Ja po. A për merë një fjollë, a për marrë në vel njuve. Allahu Dhul Gjelali ju shpërbleft të gjithve, faleminderit shumë. Këtu shfrytëzoj rastin me përshëndet edhe drejtorin e shkollës Fazli Grajçevci, i cili është i pasazgjedhuri, i cili me plot kuptimin e fjalës na ka ndëruar sot me stafin e tij me ardh. Gjithsesi nuk bën me harru në asnjë rrethon drejtorin e QTA-s, Qendra Tregtare Arjeta në Shqipël, zotriun Agran Durmishin, i cili kur njëherë nuk e harron asistencën sociale gjithë ato familje skamnore në çdo datë që lidhen me datat tona fetare, por edhe me datat tona kombëtare. Zotri Agroni me stafin e tij në vazhdimsi ka me qenë mbështetës dhe ka me qenë dhurues i shumë pakove ushqimore. Edhe sonte ka dhuru ofër 40 pako ushqimore për familje me asistencë sociale. Allahu të arrit në erën më rëbur e qofa që bardhi ara bel alemin. A Gjaramush, kisha pas shef ty me të adhon fjallën. Për shkak se që ashtu e kemi bon. Haxhe temi spjallojmi fjallën, e kemi dhon fjallën djallit ti. Dritonit spjallojmi fjallën, po e dhojmi babës ti. Mendoj që është një përzgjedhje e mirë. Hasan Vitaku atje, Allah i trujt, qofa që bardhë. Hajde a Gjaramush. A munësh? A ma e vdurën? A ma. Falem dhe. Hajde qëtë. A? Po që tash, pa tjetër. A dy për çka? Se Bacira Ramosh nga ka mungu shumë edhe kështu që i dhash për parësi pak, a gje. Vesh në radhitje. Po, Oda Fatmir, Allah ju shpërbleft juve që na keni të buar për këtë, dhe Allah ju shpërbleft edhe atë që mos e bep, edhe ka financu këtë bashkim të gjithve këtu. Është kënaqësi e veçantë kur të bohemi në rastet e tilla, edhe e tregojmë veten se me të vërtetë jemi musliman dhe e ndihmojmë Islamin, por edhe nikosisht shoqërohemi, njoftohemi dhe njëri tjetrin e konsiderojmë si vëllezër edhe dashamirë. Unë kam një shpërblim, një urat të veçantë për juve drejt për drejt, për kontributin që keni dhënë edhe jepni në vazhdimsi në shumë shkami ligjëratat tuaja, me punën fisnike tëndën që e banë në pajtimin e atyre të cilët me të vërtetë janë në situata jëtë leta, dhe kënaqësi e veçantë është që e mban edhe një shoqëri të veçantë
Në këtë rast shpreh një minjoje të veçantë edhe për shumë çka tjetër që është në konsideratën e tuaj dhe në jetën tuaj në përgjithësi. Për gjithë. Ju falenderit. Që faqe bërë. Përshëndes, Zoti trujt. Allah i shpërblef Bacaramosh, t'jam mirë njas, Zoti trujt e që faqe bardhë. Drejtar, a pe merë fjallën drejtori që ta asë një 2 fjallë, a grën, a pe mirë groni edhe nëse nuk flet, kë flet me vepra, edhe nëse nuk flet me fjallë, kë flet me vepra, Allah i që përblef t'ja rabbi, falimderi shumë. Bëci ma leqa për edhe, jepë dhe ti një 2 fjallë këtu, para gjematit tem, hade bismillah, që është ke thonë atëre, prit me muj, e prit me vjet, push ka lilës, po kërcet, bismillah, ka pa vetë. Hajde bismillah, ja rabbi. Hajde bismillah, zëmanë. Selam aleikum krejtve. Aleikum selam. Mas pari falendrojmë këforin, s'pari falendrojmë Allah në gjellë shonë hu, edhe këforin, edhe ushtrin qenimtarë të Kosovës tonë, që këta 3 kanë ra dhe sot jemi të lirë këtu, qaf këforin, policien, cilë policia për para njështë Jugoslavi na kanë detyru edhe na kanë me zartë për me prish Ramazanin. E sot kemi ushtrinë ndërkombëtare, policinë e Republikës Kosovës, kemi ushtrinë FSK-n, ushtrinë tonë, prandaj falenderojmë Allahun xhaleshanuhu, molla Fatmirin që na ka të bu këtu, dhe i voht për shpirt aty në vdekur, ai që ka organizu këta, e falenderoj të selam aleikum gjithve. Benvenuti in Repubblika di Kosovo në Koste Moskeja. Velkommen. Të lumë, du që pa. Zotë drujtë. E, falemdej shumë. Zotë shpërlejt pa ca me leq, t'jam shumë mirë njës për këtë fjallë. Një falenderim e banin gjuhën e tyne, e kuptun, pa, qushe, pa, mashallah. Na shqiptarë t'i mësojnë a gjuhë të huja shpejt. Qashtu, kena shkalablak, rëk, jena rëk tani, elhamdulillah. Dhe ke qysh pja rëk juve shqiptarve, njonim veti, tha kështu mi mësu gjuhë të huja, tha shna kalablak, rëk, e kena na rëk tani. Qashtu, me lejnë e Zotit, ati këf shumë falë. Kujt me adhon fjallën më vlotash? Kush pe merë fjallën? Salih, të kena kryetar të Shqipullit, Eli Perandi dhe Zakoni. Edhe të një 2 fjallë, Zotri Salimeha është kryetari i lagjës Shqipullit. Lagja Shqipullit është lagja më e madheja në komunën tonë në Mitrovic, prandaj bashkëpunimi jonë dhe me gjithë stafin e Zotri Salihut në asnjë rrethon nuk mungon për asnjë çast. Prandaj së bashku jemi në shërbim të popullit tonë. Urna Salim. Selam aleikum. Falenderoj spori Huxhën që na ka të bu edhe atë donaturin si inshallah Zoti Bacin Fezi, inshallah Zoti edhe familjen edhe ato na dyjedhen këtë dyje. Amin ya Rabbi. E falenderoj edhe këfurin i cili vazhdimisht është në përkroje popullatës non-stop 24 orë është policia jonë. FSK-n kena edhe këtu e kena pos kolegish ushtarët e UÇK-s, tash janë të FSK-s, kena një bashkëpunim jashtëzakonisht me tona institucionet e Kosovës e zakonisht Mitrovicës. Bashkëpunim jashtëzakonisht kena edhe me Huxhën, i cili shumë 3 për rrugës i ka shtin në xhami, i ka rregullu mon, nuk janë ata të rrugës si pike që përduarin kanë vje dhe drugës sene, tash me i po do djelë këtu si po vinë me i po për shëret. Edhe kështu ju kisha kërku një bashkëpunim edhe matë madhë me komunitetin e sigurisë Shqipullit, me këshillin e Shqipullit, me policinë edhe këfurin, kështu zboshku kena me arritë edhe suksese. Falimderit juve shumë. Falimderit shumë. Allah të që do të marë. Gjithsesi, shfrytëzoj rastin me përshëndet edhe dajen tim, Dajen Kadri i Mer Halitaj, njëri prej veteranëve më të vjetër të UÇK-s, i cili ka dhënë një kontribut jashtëzakonshëm në shtirimin e vendit tonë, së bashku me ata burrat e parë, celulat e para të UÇK-s,
Këto i dhash Zoti jetë gjatë me vepra të mira dhe na ka nderuar me prezencën e tij Daja Kadre. Apo ja jap një dy fjalë Daja Kadre. Daja Kadre, kallëzoj Daja Kadre kur kanë thonë pse i një pyet po flet shumë. Qa ju ke thonë ti? Qu kallëzoj, hajde që. E kanë pyet haxhia tem këtë dojen tem. Ka thonë ai një pyet po bërtet shumë. Ky ka thonë ai një jam i ka mikrofonat në bark. Qështu ka thonë kë? Tash aja ka qillu destana ju e ti qka ka, ha? Zoti i rujt qofshet faqe bardh. Edhe njerë ju e mirë njës të gjithve, e lusë Allahun e madhë për prezencën e juj, për gjithë dashamirësin tuj që keni tregu me përgjigjen në ftesën tonë. Ishte një iftar tejet i mirë, tejet i bukur, hieshia këti iftarit, në asë një rëtham nuk ishte me ju po që se ju do t'i mungonit. Prandaj, vërtet jemi shumë mirë njës dhe shumë falenderus. Përderisa kemi drejtorin e ri të shkollës fillore në Fazli Greqefsi në Mitrovic, në Shqipël. Kisha pas dëshirë drejtar një dy fjalë këti gjematit të më ju drejtu. Hajde Allah i trujt, ja Rabbi. Veç pak, Amar. Selamu alaikum. Aleikum selam. Urnanë, falenderoj shumë. Faleminderit hoxhë nderuam. Përshëndetje për gjithë. Falenderoj shumë, Allah i rujt. Fillimisht shfrytëzoj rastin me falenderu hoxhën për ftesën na ka nderu. Patjetër. Gjithashtu mysafirët prezent gjithë të përfshi forin, FSK-n, policin, komunitetin e lagjës Shqipal këtu përgjësi. Për shfrytëzoj rastin këtë natë madhe, këtë natën më të madhe prej netëve të vitit, me lutë Zotin që më në animu, me ecë për para, me dalë faqe barë në detyrën që kemi marë, e që kemi përgjësi jashtëzakonisht madhe, kështu që mendimin e Allah të t'juven, me bashkëpunimin e sinqert, besoj që kena me ba më të mirën e të mundshme që dim e mundum për fëmin tonë që kemi në shkollë ato. Jemi ka mundu me punu maksimalisht për me ngrit performancën hala dhe ma mirë me që një shkollë model do të të në qytetë dhe në rrethin. Kështu që faleminderit për gjithve, shpresojmë bashkëpunim, hoxhë nderuam edhe me juve dhe me gjithë komunitetin. Me emrin të Allahut kemi mundu me po më të mirën e mundshme që është. Faleminderit gjithashtu. Allah i trujt, ja Rabbi, Zoti i trujt. Edhe unë në emrin tim dhe në emrin e xhamatit tim gjithë shqipolazve ta uroj detyrën e re drejtori i shkollës. Inshallah Zoti t'jep sukses dhe respekti ka me kanë ndërcjellët, gjithsesi edhe bashkëpunimi. Inshallah Zoti na i ruan fëmijët e tanë dhe ja jep mundësinë për një arsimim dhe një edukim cilësor, formën dhe mënyrën më të mirë të mundshme. Nuk është e rastit që fjalën kom rezervu për së fundi Zotri Muharrem Pecit, i cili ishte ministër në nivelin lokal apo drejtori departamentit për arsim. Gjithsesi kemi këtu dhe Zotri Jashar Lushtakun, ish drejtori departamentit për arsim në Skënderaj. Prandaj nuk është edhe e rastishme për zgjedhja e musafirëve të mi në këtë rast, për shkak se edhe baci Ramosh, edhe baci Muharrem, edhe baci Jashar, të gjithë në një kohë do të thotë shumë afër, të gjithë kanë qenë të kyçur në për institucione, po për shkak pozicioneve tash edhe mosha, veç dal nga dal kanë liru vendet për gjeneratat më të reja dhe të ardhshme. Prandaj baci Muharrem një dy fjalë këtij xhamatit tem, kisha pas çfarë më thonë. Për shkak se këtu e kemi lëshu kamerën, unë kam një kanal në YouTube, kam qef gjithçka më u regjistru, me mbet e freskët për gjeneratat tona të ardhshme, se një ditë me datën 31 maj të vitit 2019 ka koincidu me kanë nota e madhe, nota kadrit, nota 27, inshallah, nota 27 e muaj shejt Ramadan, apo Ramazan, urna. Mi e thonë të drejtën,
Zot një Ramush Lekaj është veterani jonë i ministrisë, kështu që para ti e kam pak vështirë me fol. Unë jam një kategori i moshës tjetër, po Allah i madh ati ka shumë falë këtë natë bekuar që gjithë po e shpresojmë se është nata më e veçantë, edhe kemi një vërtet madhe se me fitu 1.000 muaj për një natë është një mrekullive dhuratë e Allahit, se tjetër kush s'është ka që zemër gjërë me na i ofru këto, kështu që është një moment i këndshëm, një moment i paharrueshëm. Unë Mullah Fatmin e një nga viti 2002 në vendin e bekuar në Mekë jemi takuar, edhe gjithmonë figura ati është parasive të mi. Kështu që Allah e shpërblef këtë dhe ju të tjerë që jeni krah i ti, me gjithë këtë shërbim që keni bëha, që na keni taku, dhe është një kënaqësi shumë e madhe. Mu po vjen mirë edhe që kemi një drejtori të ri këtu të punës në shkollë, ju kemi ju që fatlemnisht të gjithë i kemi kthy syt ka shkolla, nuk jemi në nivelin e duhur, po me kërkesën e juaj, kam gullësinë e juaj, gjithë shka do të regulohet edhe do të nisin hapat marë. Shpresoj që unë jam në një pjesë, edhe përkohësisht edhe një 10 muaj i kam do të jem në pension, po do të mundohem si zakonisht atë që ka kam fuqi me ndihmu në rrugtimin tonë që të ngritemi intelektualisht edhe natyrisht me mendjet ngritur, gjithë shka për ne është e vlefshme. Nësa ignoranca është ajo që edhe është si flusë sapuni që shpejt zhduket. Kështu që edhe njerë faleminderit gjithëve. Allah ju shpërbleft, Allah ju rujt, Allah ja Rabbi na takoft edhe në botën tjetër kështu si jemi këtu. Amin. Selamu alaikum, faleminderit. Faleminderit shumë. Zotit rujt edhe Allahu kabul të lutjet mira që i theba ca marrëm. I nderuarja Sharli Shtaku, ishit drejtor i departamentit arsimit në Skënderaj. Vini prej prekazit legjendar. Prandaj obligohuna kombëtarisht me ta dhon fjalën se vjen prej prekazit të Adem Jasharit, i cili është kryeqyteti i shpirtave dhe të zemrave 10 milion shqiptarëve kudo që gjenden. Prandaj 1-2 fjalë për hir të Zotit. Allah shpërblet. Faleminderit shumë. Po çdo gjë. Ndoha kohën që të vi nga Skënderaj në këtë iftar, në këtë sofër të madhe në shtëpinë e Zotit, që na ftoi Mullah Fatmiri nderuar, që zbashku me ju të ndajmë gëzimin dhe kënaqësinë e kësaj nate të madhe. Zoti shpërbleft për respektin që na ka tregu dhe na ka bashkuar sonte këtu. Zoti bereqet i dhashtë dhe donatorit, inshallah edhe shpirti tina, lavdata dhe sadaka në botën tjetër. Amin. Edhe njëherë nderi dhe falemderi ju takon që na keni zgjedhë këtu zbashku në këtë natë të bekuar. Faleminderit shumë. Zoti të rujt që faqe bardh. Gjithsesi dëshiroj edhe një informat të ndaj me ju. Në natën e Bajramit, inshallah koincidon, do t'jetë e hanja dhe dita Bajramit do t'jetë e marte me 4 qershor. E nata e Bajramit do të koincidoj një datë për mu posaçërisht, edhe për gjithë familjarët e mi, e sidomos për dajt e mi, është një datë e cila nuk harrohet deri në kiamet. Ajo është data kur doktor Agim Halitaj, daja jem, i mbush 23 vite që u nda nga kjo jetë. Që vdekja ti ende është misterioze për shkak se në atë kohë pushteti serboslav me metodat e tij më perfide të mundshme, njerëz e vullnetit të madh, ideatorët dhe veprimtarët e të gjitha veprimtarive kombëtare, ku ka mujt i ka likvidu edhe i ka tjetërsu dhe fabriku qëllimisht, madje edhe humbjet e tyre, duke mos lënë gjurmë. Ajna shkaj para 23 viteve, me 3 qershor i mbush, doja em 23 vite që ka vdek tragjikisht, edhe të dashurit e mi, dje me dajen tim të madh Dajen Kadre, kemi bo një përpjekje serioze që ambulanta në Runik t'i vënohet emni
i doktor Agim Imer Halitaj. Dhe dje zyrtarisht, para fatit fundit, kemi vendosë së bashku me dajen tim kërkesën të organet komunale në Skënderaj. Edhe kemi shpresë të madhe që kërkesa junë familjare të përmbushet, për shkak se Daja Agim aty është mbyt, aty ka përfundu jetën e tij, aty ka pas edhe shtëpinë e tij, aneksin e ambulantës, edhe ka shku për botën e përjetësisë e pas veti fëmijë nuk ka lanë. Por shumë është interesant të dashurit e mi, që doktoresha Fatime Kokullari, ish gruaja e dajës tim, ajo e mban të freskët kunorën me burrin e vet. Dhe kur e kanë pyet pse nuk po martohesh doktoresh, ajo ka thonë që Agim për mua nuk ka. Dhe ka marrë fund, është mbyll odiseja ti filmit, nëse bën mënyrë figurative me thonë. E ka thonë fëmijë nuk na ka thonë Zoti. Mirë po nxënësat e profesor doktor Agim Halitaj, i cili ka qenë edhe profesor i shkollës medicinës në Mitrovic, edhe gjithë ata pacientë ati dje kanë qenë nxënës ati, sot janë fëmijët e tij. Kjo fjalë mund ka lënë bresa të jashtëzakonshme. Prandaj deshta një hajër dua me bo. Allah inshallah kam shëru, dhe inshallah Allahu takimin e frest edhe të kënaqshëm me gjithë dashëmirë tonë në xhenetet e tij. Allahu na mundson ya Rabbil Alamin. Thuni kësaj fjale amin. Zoti i rujt, edhe jam i bindur se ajo kërkesë da e ka drejt komu realizu, inshallah, për kontributin që ka dhënë doja jam, që shpesh herë të ftoftit edhe të nxehtit i kanë dhënë me pacientat e tij në përkatunet e Drenicës, duke fillu prej Lubavecit, e duke fillu me Prekaz, e duke fillu me Polac, e me Kllodërnic, e me Vojnik, e me Mbroj, e me gjitha këto katune për rreth, ai kur njëherë nuk është nda, që të pranë familjarëve, pranë pacientave, pranë plakave shqiptare, plesve shqiptare, që me plot kuptimin e fjalës nuk ka mundësi tjetër përveç se një njeri që ka zemrën e madhe është në shërbimin e popullit. Kur e pyetën pejgamberin alayhis salatu wassalam se cili është njeri më i mirë, ai u përgjigj tha, ai i cili ju bën më së shumti dobi popullit vet. E inshallah prej tyne ka qenë edhe doja im, i cili në moshën e re 33 vjeçare ka ndru jetë. Hoxha Lukmani kujtohet fare mirë ajo kohë, mirë po caktimeve të Zotit nuk mundet askush mi dalë për para. Inshallah në këtë dynja dhe në akhirat drejtësia e Zotit ndoshta vonon, mirë po Zoti ju në kur nuk harran. Ati ko shumë falë. Edhe njëherë, faleminderit shumë për prezencën tuaj, qofshet faqebardh. Nëse kemi lënë mangu, mos shini kusur se jemi njerëz. Është gjithçka e mundshme. Për këtë arsye edhe na i lutem Zotit, i cili është i plot fuqishëm, i cili nuk harron kurrë, edhe nuk anashkalon kurrë. Prandaj i lutemi ne vetëm atij, i cili kurrë nuk flan, kotja nuk e nxan, edhe nuk ka nevojë me hangër as me pi. Prandaj ne jemi robërit e tij, edhe i lutemi atij në përjetësi, për paqen, dashamirësinë, tolerancën mes njerëzve dhe mbi të gjitha harmoninë tonë që jemi në këtë natë të madhe dhe në prag të një feste të madhe siç është festa e Fitr Bajramit. Me hajër e me gëzim kjo natë, me hajër e me gëzim ajo ditë e bekuar, qoftë e bekuar deri në përjetësi. Me kaq i dha fund wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.